në kohën e pluralizmit nuk shkuan punët boll mirë. Për arsye sepse njerëzit, shumica e njerëzve, e braktisën këtë vend me patë. Njazimata ndjen keqardhje për braktisjen e fshatit. Është nga të paktët fermer që kanë mbetur në Novosej të Kuksit. Thotë se nëse fermerët do të mbështeteshin nga institucionet, shumë prej tyre nuk do të largoheshin. Ai kultivon patate. Prej mungesës së tregut po mbjell gjithnjë e më pak. Ka pas kjo vend 500 hektar patate. Sot mbillet 70-80, bile mos them shumë. Po shteti nuk investon fare që të na ndihmoj me farna, me prera kimike e kryesisht me makineri. Po të shkosh me marr një makineri, këto të zhdoganojnë sa nuk ban makineria. Të mos ketë nevojë Shqipëria e qytetet tona, gjuna, të marrin patatet e huja. Fermeri Bajram Pardhaku thotë se nuk mund të mbjellë sasi të madhe, pasi në treg shiten patatet e huaja me çmime të lirë. Nuk ka treg. Ja, janë ngarku di fugona nga 30 kuintal. Ne bëjmë me mira kuintal këtu. Na mbi sërfi e bjen shumë më lirë patatën, se ai prodhon me shumicë. Ai prodhon fusha të tëra, ka vajvodinën, ka fusha të mëdha ka ai. Traktorët që ne marrën tralat atje po marrën patate. Me pa në Shkodër që kam qenë tralat pa ndalë hiq nga mali Zibia. Na blokoj qeveria. Kur të vijë fundi, dhe t'i falim. Pataten po ja u kërkojnë shumë lirë dhe kostoja nuk del. Dhe i sot një tjetër fermer, po i gropos për t'i nxjerrë në treg pas disa muajsh, kur prodhimet e uaja t'i janë shitur. Ti pusim gropi herë, më thëni, për kërkojnë me 300 lekë. Unë 300.000 lekë kam marrë vetëm plerin kemik. Farë që kam blejtë re, 250.000, vjen patatja huj në prill. Në thotë, më thëni, thotë në Tiron, thotë, patatja e Kuksit, thotë, shishta vetë. Ne jona re kalbet në gropë, dhe derim në qeshorë. Ka pas rase që i kemi hodhë në mbanalë. Shtrëntimi plerave kimik i ka detyruar fermerët të jedhin tokës sasi më të reduktuar, përpasoj dhe rendimenti është ulur. Ndaj këtë vit, shumë nga ata jo vetëm që nuk po fitojnë para, por do dalin me humbje.